Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Filloi zyrtarisht fushata për zgjedhjet presidenciale në Maqedoninë e Veriut. Në ditën e parë të fushatës, disa nga kandidatët paralajmëruan promovim dhe prezantimin e programit zgjedhor dhe hapjen e shtabeve zgjedhore të caktuara për 24 prillin. Fushata do të zgjas deri në mesnatën e 22 prillit. Rrethi i dytë i zgjedhjeve presidenciale do të mbahet më 8 maj së bashku me zgjedhjet e 11 parlamentare. 7 kandidat garojnë në zgjedhjet presidenciale në Maqedoninë e Veriut. VMRO DPMNE opozitare në zgjedhje do të garojë me deputeten aktuale Gordana Siljanovska. Lidhja Socialdemokrate në pushtet do të garojë me presidentin aktual Stevo Pendarovski. Bashkimi Demokratik për Integrim garon me ministrin e punëve të jashtëm Bujar Osmani, ndërsa opozita bashkuar shqiptare me Arben Taravarin, kryetarin aktual të Gostivarit. Që të shpallet fitues në raundin e parë, kandidati duhet të marrë më shumë se gjysmën e votave të regjistruarve në listën zgjedhore, apo gjysmën e votave të 1.8 milion zgjedhësve. Në raundin e dytë kalojnë dy kandidatët me më shumë vota, ndërsa fitues zgjidhet kandidati që fiton më shumë vota me kusht që në zgjedhje të dalin mbi 40% e elektoratit. Kandidati për president nga radhët e BDI-s, Bujar Osmani, në hapjen zyrtare të fushatës për president në Maqedoninë e Veriut, kujton se zgjedhjet e ardhshme janë një referendum popullor për të ardhmen e vendit. Sipas tij, rruga drejt integrimit në Bashkimin Evropian është e vetmja rrugë. Sot është dita e themelimit të NATO-s dhe 4 vjetori i antarësimit të vendit tonë në NATO. Më rastisi që pikërisht në këtë datë, nën këto numra, të nisë edhe zyrtarisht fushatën time zgjedhore. Do shta është rastisht, do shta edhe jo, por si do qoftë, juftoj të bëheni bashk me mua dhe me frontin e madhe Europian për misionin më të rëndësishëm tonë për të parin e shtetit. Premton kandidati i BDI-s për president Bujar Osmani. Kandidati opozitës së bashkuar shqiptare në Republikën e Maqedonisë së Veriut, Arben Taravari, shpalos shtyllat e programit politik pas zgjedhjes së mundshme në krye të shtetit. Sipas Taravarit, Maqedonia e Veriut e integruar në rajon dhe Europë si prodhues e sigurisë, shtetit së drejtës dhe demokracia konsensuale janë 4 projektet kryesore politike nëse do të zgjidhet në postin e kreut të shtetit. Mandati për formimin e qeverisë do t'ia besoj partisë apo partive të cilat dëshmojnë që kanë shumicë në kuvent, duke kërkuar nga mandatari plan të afatizuar për realizimin e ndryshimeve kushtetuese. Bazuar në nenin 121 të kushtetutës, do të propozoj kuvendit daljen e menjëhershme të Maqedonisë së Veriut nga nisma Ballkani i Hapur. Partneri në qeverisje me BDI-n, kryetari i LSDM-s Dimitar Kovacevski, shpreh rezerva nga puna e disa nga funksionarëve të koalicionit. Sipas ish-kryeministrit, teksa shfaqja e Artan Grupit duke luajtur futboll në zyrë, populli mendoi se ata nuk po punonin. Ish-kryeministri i Republikës së Maqedonisë së Veriut pati vlerësime për ministrin Azir Aliu. Bëhet fjalë për profesionistë lart, i cili i ka përgatitur reformat ligjore në administratën publike dhe janë dorëzuar në kuvent, tha Kovacevski. Sipas tij dhe Fatmir Besimi ka punuar ditë e natë me Bytyçin dhe Trençevskën në masat antikriz. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.